Në kushte normale, pagesa është shumë më poshtë. Në hotelet e Tiranës zakonisht gjen dhoma me rreth 50 euro nata, ndërsa për mbrëmjen në prag të finales së Ligës Konferencës ka ndodhur një shtrëngtim vërtet i jashtëzakonshëm. Sipas të dhënave që gjen në faqen online të prenotimeve të dhomave për bujtinat e kryeqytetit shqiptar, një natë ka arritur deri në mbi 1.7 milion lekë të vjetra, që do të thotë afërsisht 1500 euro. Për te i këti kulmit, shmimet e dhomave janë në rëndom, bi 1 milion lek të vjetra, dërsa të duket normale, kostoja nga 550 deri në 800.000 lek gjithë një të vjetra. Ka që do të duhet paguajnë tifosit e hua i por data shqiptar që jetojnë një jashtë dhe që nuk kanë një banes apo një të njohore të afërm në Tiran, e kjo vetëm për një natë. Gjithës si, kërkesa për të ndirë kur finalen mes Romës dhe Fejnordit e para që mbajt në vëndin tonë është shumë e madhe. Si pas të dënave të vetë hoteleve, kanë betur shumë pak dhoma të lira, dërsa duen e ndë javë dhe në ditën e ndeshjes. Për këtë rritje të çmimeve dhe për jehonën në publik dhe në media ka reaguar dhe autoriteti i konkurrencës, duke konstatuar se vërtet ka një rritje të madhe të çmimeve për dhomat, ndërsa ka ftuar pronar të hoteleve që të ofrojnë shërbime më të arsyeshme të orientuara drejt kostos. Gjese si ky autoritet mund të ndëshkojë hotelet me gjoba deri në 10% të xhiros në bazë të një ligji të vitit 2003, gjë që pak besohet se mund të ndikojë në uljen e çmimeve. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.